Përshëndetje, unë quhem Antigona Kastati, mësimdhënëse matematikës. Njësi mësimore për sot, kemi vëllimin e prizmit të rregull gjashtëfaqësor. Tema, trupa gjeometrik, prizmi dhe piramida. Rezultatet e lëndës zbulon formulën për njësimin e vëllimit të prizmit dhe të piramidës së rregullt. Njësia mësimore, siç e kemi edhe më herët, vëllimi i prizmit të rregull gjashtëfaqësor. Literatura, matematika klasë 7, faqe 172 deri 174. Vëllimi i prizmit të rregull gjashtëfaqësor. Pra, i njëjti është kuptimin tek siprina e prizmit të rregullt. Për të njësuar vëllimin e përgjithshme të një prizmi, së pari duhet të përkujtojmë se prizmi përbëhet pra prej dy bazave, që bazën kë kemi, të gjashkëndshit të rregullt dhe mbështjellësit, pra dhe lartësisë. Mbështjellësi, pra me qenë se është baza një shumëkëndësh i rregullt ose një gjashkëndsh i rregullt, mbështjellësi i saj është 6 sipërfaqe drejtkëndëshe, ku gjatësia është A dhe lartësia H. Me B, shënojmë siprinën e bazës, e kemi cekur edhe për se cilë njësi, dhe me H, pra, shënojmë lartësinë e prizmit. Me B, pra, patëm siprinën e bazës prizmit dhe me H lartësinë. E ti, atëherë formula për logaritin e vëllimit është e njëjtë si të çdo vëllim. Vesh na nevojitet prap me cek çdo herë, dhe e barabart me prodhimi bazës herë lartësisë. Formula për vëllimin e prizmit, ose formula për logaritin e prizmit të rregull gjashtëfaqësor. Me që baza e prizmit në fjalë është si përfaqe gjashtëkëndëshe, pra është fjala për gjashtëkëndshin e rregull, si që kemi paraqitur pra në figurën poshtë. Këtë kemi paraqit, figurën e njëjtë, e kemi marrë pra edhe tek vëllimi, si që se kemi pasur tek siprina. Pra fjala ke për gjashtëkëndshin e rregullt, i cili përbëhet prej 6 sipërfaqeve 3 këndshe barabrinjësh, apo kongruent. Konstatojmë se siprina e bazës B është e barabart. Pra B-ja është e barabart 6-i, tregon se i kemi 6 këndshe barabrinjësh në bazën e vëllimit të në bazën e prizmit të rregull gjashtëfaqësor. Formula, pra ke 6 herë, a në 4 herë, rënja 4 herë, numri 3 si për 4. Me qenë se janë numra qift, kemi thjeshtu, ose mund të pjestoj, me numrin 2. 6 i ku pjestojnë, pra me 2, kemi 3, dhe 4 shën ku pjestojnë me 2, është 2. Dhe në kam bejt baza, nga këtu rjetë, pra, baza është e barabartë, me 3 herë, a në 4 herë, rënja 4 herë, numri 3 si për 2. E gjetëm, pra, formulën e bazës. Baza e prizmi të regull gjashtëfaqësor, qenë ka 3 herë, rënja 4 e numri 2, baza qenë ka 3 herë, a në 4, rënja 4 e numri 3, thypër 2. Pra e cekem edhe ma heret. Pas i vëllimi, është prodhimi bazës herë lartësis, atëherë formula për logaritin e vëllimit të prizmi gjashtëfaqësor është V barabart me 3 herë, a në 4, rënja 4 e numri 3, thypër 2, këtë kemi, pra bazën që e morëm për i lartë, herë lartësia H. Pra, më së miri, këtë njësi e spjegojmë tek shembulli numër 1. Të njësot vëllimi i prizmit të rregull gjashtëfaqësor, nëse brinja e bazës është A 3 cm, nërsa lartësia H është e barabart me 9 cm. Të cilin e kemi paraqitur edhe në figurë, ku baza e prizmit, gjitha brinjet, i ka nga 3 cm, sepse është një gjashtëkëndsh i rregullt. Dhe lartësia është H 9 cm. Pra, vëllimi i prizmit të rregull logaritet me formulën V barabart me prodhimi i bazës herë lartësis. Baza e gjashtëkëndshit logaritet si në vazhdim, pra, që kemi cikë edhe tek formula, logaritja e formula, baza është e barabart me 3 herë, a në 4, rënja 4 e numri 3, thy për 2, ku, pra, brinja e bazës është a me 3 cm,
Lartësia e prizmit është h barabart me 9 cm. Atëhere, shkojmë, izavancojmë dhe gjejmë vëllimin e prizmit të rregull 6 faqësor. V barabart me 3 here a në 4 rënja 4 rënja numri 3 thy për 2 është baza. Patëm e kemi izavancu here h lartësia. Kjo është e barabart me 3 here a në kemi pra 3 cm në 4 her rënja 4 rënja numri 3. Here, lartësine kemi 9 cm. Për afërsisht, 3 here, numri 3 ngritur në 4 orë është 9 cm 4 orë. Here, rënja 4 orë e numri 3 është 1.73. Thy për 2, here, lartësia 9 cm. Për afërsisht, pra prodhimi i numri 3, 9 dhe 1.73 është 26.71 cm 4 orë. Pra prodhimi i numri 3, 9 dhe 1.73 është 26.71 cm 4 orë, thy për 2, here lartësia 9 cm. Pra numri 26.71 cm 4 orë, thy për 2, pra hersi këtyre dy numrave, është për afërsisht 23.355 cm 4 orë. Here kemi lartësin 9 cm, prodhimi numrit 23.355 cm 4 orë dhe numrit 9 cm prafërsisht është 210.2 cm kub. Pra kemi prodhimi numrit 23.355 cm here 9 cm prafërsisht pra është 210.2 cm kub. E gjetëm se vëllimi i prizmit të rregull 6 faqësor qenë ka 210.2 cm kub. Për detyr shtëpie, kemi detyre një, të njësohë si prina dhe vëllimi i prizmit të regull 6 fasor. Nëse brinja e bazës është A 4 cm, kurse lartësia e prizmit H është 7 cm. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj, shihem në orën e vazhdim.